Etnomuzikalizare është premiera e parë që çel sezonin artistik të ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve popullore në Teatrin e Operës dhe Baletit. Një musical që trajton temën e dashurisë mes dy të rinjve, por të ndërthurur me tradicionalen dhe folkun shqiptar, sjell në skenë emrat më në zë si Ilir Shaqiri, Aranit Hoxha, Iris Beka, Genci Kastrati e të tjerë. Unë kam ardhur në shërbim të këtyre dy artistëve të mëdhaj, më kanë përzgjedhur një këngë timen që e kam kënduar para disa vitesh, Cuca Uskanës, dhe njëkohësisht këngën e famshme Zare. Ky teatr na mungon, u mungon të gjithë artistëve gjithandaj, sepse në një farë forme, edhe pse kemi qenë andej kufirit dhe në një periudhë jo të lehtë për Kosovë, ne kemi parë sytë këtë që ka ndodhur në Shqipëri në fushën e artit. Rrjedha e ngjarjeve të këtij musicali, që nga lindja e dashurisë deri në martesën e Zares me Arberin, do të shtjellohet në tri skena. Vepra vjen si një risi për publikun pasi nuk është thjesht një shfaqje e zakonshme, por një cikël i plot ku ndërthuren muzika, vallja, kënga dhe aktrimi. Skena jon ka shumë nevojë për shfaqje të tilla, për shfaqje me dimension kaq të madh, për shfaqje të këtyre gjinive siç është etnomuzikali, ku baza është muzika jonë popullore, janë veshje tona, kostumografia jonë popullore, janë këngët tona popullore, por të sjella sot në, dhe të vendosura në skenë, sigurisht me të gjithë teknikalitetet. Premiera me koreografi të Andrea Kokerit dhe muzik të Edi Gjani do të shfaqet mbrëmjen e datave 14 dhe 15 shtator në skenën e Teatrit të Operës dhe Baletit.